Zonjat Zylfie Bajrami dhe Sabile Halili tash e sa vite janë banore këtu në lagjin e spitalit, gjithsesi në rrugën Holger Pedersen. Për këto dhe shumë banor të tjerë të kësaj lagje vazhdon të jetë problem shumë i madh mungesa e asfaltimit të rrugës kryesore të kësaj lagjeje. Problemin më të madh e kemi për këtë rrugë. Kjo rrugë është e banuar shumë gjatë, që shumë kohë, asnjëherë s'ka intervenu kërkush s'ka ndërmarrë kur gjë për me na i rregullu këtë rrugë. Që aty 1 kilometër e pak tepër, që sa kohë ka mete pa asfaltume, para zgjedhjeve kur është fushata vinë na vizitojnë, na i lypin votat. Si të marron fushata, mos vjen kush me na pas, me na i ndigju hallet e tona. Kishte probleme edhe me çështjen e ndriçimit? Edhe me ndriçimit, edhe me rrymë që qysh janë. S'mundet asnjë kamion i madh me ardhen. Neve na vyn, kem nevojë edhe për kamionin me ardhë, jo dru, jo ajo, jo. Nuk e di, kur kush s'po ndërmerr për këtë lagje. Problemi si e tha edhe Zylfia, këtë problem të rrugës, s'ka nevojë ta përsërisë prap, po është edhe transporti, nuk është vetëm kombet që vini marrin fëmijët, i paguajnë këta banorët këtu, edhe i bajnë fëmijët me çun shkollë. Këtu po tjetë rruga si dohet, kish me ardhur edhe transporti si dohet, edhe çdo gjë ne shitore, ne mu bo jetë njerëzimi, jo Nga që është kogja e banume si lagje. Është e banume, sidomos pas lufte këtu o mush plot njerëz, edhe kjo na mungon mas tepërmi. Çështja rrugës. Problemi i kësaj lagje për banorët e këtushëm është edhe mungesa e ndriçimit dhe transportit publik. Mas kesti jemi me nxënësa, transport nuk kanë, autobus nuk ka, do me thonë, ku me dale autobusi këtu, i paguajmë do kumba ka 20 euro, i marrën ai që nxënësa në shkollë, kthehen, do me thonë, as qerdhe, as për nxënësa, do me thonë, që janë nën klasën e ulta, nën klasën e 4, do me thonë, në klasën e 4, do me thonë, ata janë shumë dvegjil për mi ecë këtë rrugë. Ndriçimin publik po tregoj, kjo është qesharake. I kemi vrejt do shtylla, po i vënojnë edhe e kanë përfunduar te i poshtë, atë nuk e di sa bandera janë, sa shtylla të qamit, të drojta. Jëm nali i kompyt, në kanë thonë që ndriçimi rrugës. A vazhdoni përpjet? Ja, veshti që të në kanë thonë. Do me thonë, edhe 7-8 bandera që i kanë gjitë atje, nuk kanë përfunduar deri në fund të rrugës kryesore, që është rruga kryesore, kjo është qysh bara me atë rrugën e Gilanit. Kanalizim nuk kemi, krejt të shtylla, me kanalizim, me krejt na vet i kemi ba, kështu që kush këtu nuk vjen për 1 kilometër rrugë, nuk e di është 1 kilometër, një 800 metra më duket që është, po edhe, do me thonë, katë. Jo shumë larg nga këtu është dhe lagja Mati 1. Me këtë rast, në sajet e ankesave të banorëve, ne ndaluam në rrugën Ibrahim Oruqi, ku siç na njoftuan ata, në blokun e shërbimeve komunale, edhe këtë rrugë të kryeqytetit po e përcjellin një varg parregullësish. Në një është mungesa e asfaltit dhe mungesa e ndriçimit publik, ku për banorët e këtushëm po paraqet problem goxha serioz, pasi që në këtë lagje, sipas tyre, ka shumë qenë enda cak. Pasqyruam 2 nga lagjet e kryeqytetit për cilat na janë ankuar edhe banorët konkretisht të këtyre lagjeve, e ne do të diskutojmë këto probleme me drejtorin e infrastrukturës në komunën e Prishtinës, zotrin Hysen Durmishi. Mirëmëngjesi drejtor dhe mirë se erdhën në studion tonë. Faleminderit për ftesën. Cilat janë komentet e juaja pikërisht për lagjen e parë, më pastaj flasim edhe për lagjen e dytë e kjo rruga Holger Pedersen. Ishte një lagje kogja e banuar, por me infrastrukturë të dobët rrugore, ta quajmë ashtu. Kam thënë disa herë në këtë studio që problemet me infrastrukturën në komunën e Prishtinës janë shumë të mëdha dhe kërkesat janë aq shumë të sa që është e pamundur që të zgjidhen të gjitha problemet për një periudhë shumë të shkurtër kohore. Unë i di këto probleme, kam vizituar këtë rrugë, kam biseduar me qytetarë atje dhe rruga kryesore Holger Pedersen është asfaltuar, atje
tani i kemi bërë disa sanime, disa dëmtime të rrugës që kanë qenë, ndërsa këto janë rrugë lidhëse me Holger Pedersenin, është e vërtet që janë në gjendje jo të mirë, disa për tyne janë në fazën e projektimit tashmë dhe si vjet do të mundohemi vetëm përmes mirëmbajtjes që ta kalojmë dimrin, ndërsa vitin e ardhshëm do të rregullohen këto rrugë. A është pikërisht fjala për këto që e pam Po, për këto çka i pam në këtë story. Po janë edhe disa rrugë tjera aty pikërisht në këtë pjesë, të cilat nuk janë në gjendje të mirë. Është edhe rruga Malush Kosova, e cila veç u shpall tenderi, është një rrugë e cila ka mbetë që 2 vite për disa probleme pronësore, ka qenë një tender i shpallur dhe nuk është përfunduar asnjëherë. Unë kam shpall tash tenderin, kam bisedu me të gjithë pronarët e pronave atje dhe jemi marrë vesh me përfundu atë rrugë. Dhe ajo do të bëhet si vjetë dhe mbesin edhe për vitin e ardhshëm disa rrugë pak më të shkurtra në mënyrë që të përfundohet komplet infrastruktura në këtë pjesë. Ka probleme edhe me kanalizimin, të cilat do t'i zgjidhim bashkërisht. Po, për çështjen e kanalizimit, pikërisht ta banorë ishin marrë vesh dhe secili ka lshu pronën e vet për me deportua ndaj pari. Po, kanë bërë zgjidhje individuale, banorët ndërmjet veti, ka disa raste kur kanalizimet nuk janë kryer në mënyrë profesionale të mundshme sepse janë bërë privat, po do t'i shqyrtojmë gjitha këto në mënyrë që ta zgjidhemi përgjithmonë atje problemin e kanalizimit dhe njëkohësisht kryen rrugët. Do me thonë për si vjetë, është në prioritet kjo 1 kilometër rrugë në rrasi? Si vjetë nuk ka kohë më, sepse tash jemi në tetor dhe procedurat e prokurimit janë të tilla që s'kemi mundësi me intervenu për mi rregullu rrugët atje, mirë për do të përmes mirëmbajtjes me zhravër në mënyrë që me te i kalu dimrin dhe vitin e ardhshëm me i përfundu. Përfundojnë gjitha këto rrugë vitin e ardhshëm. Çështja e ndriçimit? Po, çështja e ndriçimit publik është i takon Drejtorisë Shërbimeve Publike, ata kanë një projekt cilin kanë fillu si vjet me realizu, zgjerimin e rrjetit të ndriçimit publik në lagjet Prishtinës, ashtu nuk e di saktësisht për këtë rrugë. Sa aty ishte ndalë për gjysmë, në kishin fillu instalimi të ashtu. Unë i inkurajoj qytetarët atje që të drejtohen të Drejtoria Shërbimeve Publike, të marrin informacion atje, ata kanë hartën komplet cilat rrugë kanë me e zgjeru ndriçimin publik këtë vit. Dhe mandej vazhdojnë vitin e ardhshëm. Kurse sa i përket lagjës Matin Ne, aty janë problemet shumë më të mëdha se sa që i pam në këtë storje, sepse atje kemi problem me planin rregullues, kemi problem me ndërtimet me leje të cilat janë ndërtu, pra janë dhënë leje në të kaluarën në kundërshtim me planin rregullues dhe të gjitha rrugët që janë në Matin Ne është e pamundur që të realizohen sipas planit rregullues me gjendjen aktuale që është atje. Çfarë do të zgjidhen problemet paraprake për të vazhduar më pastaj në rrugët apo? Po, është shumë interesant se në Matin Ne më shumë kemi problem me objektet të cilat janë me leje, por në kundërshtim me planin rregullues se sa me ndërtime pa leje. Dhe tash derisa kjo të zgjidhet përmes proceseve të legalizimeve që fillojnë vitin e ardhshëm, derisa të revidohet plani rregullues, banorët atje janë në gjendje shumë të keqe dhe ne jemi mundu që ta bëjmë një zgjidhje. Kemi marrë një tubim bashkë me drejtorin e urbanizmit dhe drejtorin e shërbimeve publike me banorët e lagjes dhe jemi marrur vesh me banorët e lagjes që si fazë e përkohshme ne të intervenojmë në të gjitha rrugicat e Matit Ne në rrugë që t'i shtrojmë me kupza të betonit në gjendjen ekzistuese të rrugëve në mënyrë që të mos i kenë problemet që i kanë me infrastruktura atje. Dhe ata të gjithë janë dakordu me këtë punë dhe tashmë i kemi shpall 2 tendera për komplet lagjen Matin Ne, të gjitha rrugicat të përfshi këtu edhe rrugën Shaqiri Grishta, edhe rrugën Du Përleshi, edhe gjitha rrugicat tjera në Matin Ne si vjet do të shtrohen me kupzat betonit dhe do të rregullohen disa probleme me kanalizimin që janë atje dhe besoj që do të ndahen të kënaqur edhe banorët në momentin kur ne arrijmë që ta realizojmë planin
rregullues, atëherë ato kupza mund të hiqen dhe mund të bëhen rrugët. Ndoshta më lehtë për të intervenuar tani në këto kushte që i keni se sa Po, të nuk kemi asfaltohen, pas mundësi tjetër që të intervenojmë atje. atje, po them është kjo në koordinim me banorët atje dhe gjatë muajit nëntor ato rrugë do të shtrohen gjitha me kupsa. Nuk e di është kompetencat e juaja dhe çështja e transportit publik për lagjen e spitalit, rrugën që ne pam. Jo, me që nuk është në kompetencat e drejtërisë infrastrukturës, megjithatë Komuna Prishtinës është duke punu shumë në zgjidhjen e çështjes së transportit publik në përgjithësinë komunën e Prishtinës. Këtë jemi duke e bë bashkë me Bezhin dhe jemi në fazën përfundimtare në mënyrë që në vitin e ardhshëm të jetë një plan shumë i mirë i transportit publik ku do të përfshihen të gjitha lagjet e Prishtinës dhe të gjitha fshatrat e Prishtinës, po për informacione më të shumta qytetarët do drejtohen të shërbimet publike dhe të drejtoria e zhvillimit ekonomik. Derisa të kaloj ky vit, më pastaj do të shohim se si do të vajnë tutje projektet konkretisht edhe për ndriçimin publik edhe për çështjen e transportit. Nuk e di çfarë të shtojmë tjetër për këta banorë, vetëm se presim ndoshta me zhavër të ushtrohet rruga që të jetë më e kalueshme sa i përket sezonit të dimrit. Dhe se veç po hym tashmë në këtë fazë. Unë me këta banorë jam për çdo ditë duke u takuar, duke biseduar që të bëjmë zgjidhje brenda mundësive që i kemi aktualisht. Dhe për këtë jem të bëni listë rrugëve të cilat janë gjendje më të keqe që s'kemi mundësi t'i rregullojmë si vjet, që ato t'i trajtojmë me zhavër deri vitin e ardhshëm, ndërsa po them edhe një herë lagja Kalabria dhe lagja Motini, të gjitha rrugët e pashtruara do të shtrohen si vjet me kupza dhe do të zgjidhet problemi i banorëve atje qysh këtë vit. Pjesë tjera do t'i mirëmbajmë në mënyrë që vitin e ardhshëm të fillojmë ndërtimin e tyre. Drejtor, faleminderit shumë për këto informacione, juve punë të mbartë suksese, jo vetëm problemet kemi qef me i pa edhe punët e mira cilat po realizon Komuna e Prishtinës, edhe të shohim se si do të vajnë tutje punët. Faleminderit edhe për juve për hapësirën që më jepni që të informojmë qytetarët sa më shpejt e sa më mirë.